Lidhja do e është dita më e rëndësishme e historisë tonë. Ashtë edhe dje u kone, ashtë edhe në estra, nuk u kone veçaja atëherë. Po, dëdoj, këthjelë është dita i smaj që mojnë të kam gritë sa murin vlorë. Kish mujtë me po sanën edhe në stratë, sa su po. Po, dëdoj, mërë njëri ka lëftua për dhe ka këndrikua për qëtë vend. Qa ka lidhje? Ka lëftua edhe? Bilal Sherifi, Zafir Berisha, e tashin e me o bëhtu e ka një dita, a e bojna ditën e 30 në tërë dita e Bilalit, a e bojnë? A i dole, a? Kjellë, vredoj, kjellë, se është dita e rëndësishme sët. Për mu është e rëndësishme vesh këtë qëtë kreditin në nëzërë. O shtrajtu rrima anë për festojës majtë që mojnë këtë, a i gore për bëna? Qëre, Bilal Sherifi me agregatës t'ja kanë këput? Hajgore, më bëna? O t'joll, ngëm. Na të të menu vesh për tarnen, që ish me bëpore, me nesh me bëpore, me jetu mira. A ka mirë? Më loj, doj mire ki, se vesh më do t'me shku për para, vëtën, me jetë për para. Ku, ku me shkëm? Me jetë. Ka e nisë, ka e nisë ashtë. Mërë vishë provokova, mërë, o majmon, o majmon! Po ka pashkati, pa i kujtue njerëzit e mirë që në kam shkirue, ka pashkati! Ka e nisë, o magori, i edhi magorit, ka e nisë! Se njerëz si ti që shte të jarrue figurat këmptare si ismajt që mojnin, që ti shikoni atërë me garilën për dy turke kishin! Për atë e minën që e këtë një brajmë të atlisi! Ja kishë bo gërila njëtë kravetit. Morre, qifti ju qështë e kili politikan dhe jazik ju këp që e të vjellë poplën e shkret. Morre, i kane të dhe rasë bërgjën okën të qyre apë anë e lajforën, majmoni mutit, i kane. Uri me ditë flamurit, bërgjënak. Dita e ismajt që mojni të mvjorë! Se edhe të e këshirë isen kesh? Pa kë isa më stonë pa të kaka! Pa dhe isa? Për, qa ka bo kebe, qa ka bo? Qysh me qa ka bo, di ka liftu mëre sa ka bujt ka liftu? A, pa, pa, pa. Ka gju mëre në tonë sa ka bujt ka gju, pa, pa, pa? Pa, pa. Ka gju si gjida? Po, po, me bajraktar ka zhua, po. Mërë t'ka sës që e të thonë? Po, pe Gjermonija zhujke, me vendin dja të retë, po. Kitë, mërë t'lozhi ka bo që e të thonë? Ani. Fal. Ishë më stani. Që e vesh për livrit? Që e vesh për livrit? Ishë më s'ke vret, jo e më s'ke vret. Vesh për livrit t'ja s'ko. Qa, hajt.